Përshëndetje, është Endri, edhe kjo është cicja ime e majtë. Për këtë video pagova kameraman që të me inqizonte në palestër, edhe ma mori mendja që po të kishte një situatë të tillë ai do më tregonte. Por ai tha që dukem lule, kështu që doli klipi siç e shikoni. Kështu është kur i blen kanatier në internet pa i provuar në dyqan. Jam i detyruar ta inqizoj zërin mbi video për arsye se palestra kishte muzikë të lartë si një klub nate te bloku. YouTube-i e detekton muzikën e lartë edhe e heq kanalin po të përdorësh muzika për të cilat nuk ke licencë. Kjo lloj teknike quhet superset edhe ka 4 lloj variacionesh. Thelbi i përbashkët është që bëhet një stërvitje edhe ndiqet nga një tjetër pa pushuar. Variacioni i parë është kur bëhet një stërvitje me peshë të rënd edhe direkt mbasi mbaron e vazhdon të njëjtën stërvitje me peshë më të ulët. Një koncept i thjeshtë, por është diçka që njerëzit nuk e praktikojnë. Kjo është sidomos e rëndësishme për njerëzit më të avancuar, të cilët kanë nevojë të vështirësojnë stërvitjet për vazhdim progresi. Këtë teknikë jam duke e demonstruar me stërvitjen bicep curl, por njëti koncept mund t'i aplikohet çdo lloj stërvitje. Thjesht e bën stërvitjen derisa nuk mund të bësh më përsëritje edhe pa pushim zvendçon peshat e rënda me peshë më të lehta për të vazhduar stërvitjen. Kjo është efektive sepse muskujt stimulohen më shumë kur janë në kulmin e tensionimit. Kur muskuj dorzohen nga pesha e rënd, unë vazhdoj t'i stimuloj me pesha më të lehta. Pesha më e lehta supersetit duhet të jetë 20-50% të peshës më të rënd. Unë zakonisht përdor 30-40% të peshës më të rënd. Peshën e rënd e kisha 35 pound edhe të lehtën e kisha 15 pound. Variacioni i dytë është kur stërvitja e parë edhe stërvitja e dytë ndryshojnë, por punojnë të njëjtin muskul. Këtu jam duke stërvitur gjoksin me bench press të ndjekur nga chest flies. Ky variacion vazhdon stimulimin e muskulit si variacioni i parë, por në vend të fokusohet vetëm te e njëjta pjesë e muskulit, angazhon edhe pjesët e muskulit përreth. Domethënë nuk e izolon një pjesë aq fort sa variacioni i parë, por ka angazhim më të zgjeruar. Për këtë variacion të supersetit mundet të bësh shumë kombinime të ndryshme. Mundet të bësh bench press me dumbbell press, lat pull down me rows, bicep curls me hammer curls, dips me tricep extension, chep me presh edhe shumë kombinime të tjera. Variacioni i tretë i supersetit quhet antagonist superset. Antagonistët janë kundërshtarë siç është Tommy e Jerry edhe nusja me vjerën. Në rastin e muskujve antagonistët janë bicep me tricep edhe gjoksi me kurrizin, sepse njëra stërvitje bëhet me shtyrje edhe tjetra me tërhiqje. Këto stërvitje mundet të bëhen po ta kesh ndarjen që punon pjesët antagoniste në të njëjtën ditë. Unë nuk e ndjek këtë lloj grupimi, kështu që nuk e përdor këtë lloj superset. Për njerëzit që zbatojnë këtë grupim muskujsh, e rekomandoj këtë lloj superseti sepse disa studime tregojnë që ka një rritje të vogël në stimulimin e muskujve edhe të lejojnë të mbarosh stërvitjet e ditës në kohë më të shkurtër. Superseti që po performoj është pompa për gjoksin edhe bent over barbell row për kurrizin. Për këtë lloj supersetit nuk është e nevojshme që stërvitja e parë të bëhet me peshë më të rëndë se e dyta nga që nuk përdoren të njëjtët muskuj. Lloji i supersetit i fundit është kur stërvit dy pjesë të trupit të cilat nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Këtu jam duke bërë pull-ups për kurrizin edhe më mbas stërvit këmbët me squats. Kjo lloj stërvitje nuk të jep rezultate të përmirësuara nga po t'i bëj stërvitjet me pushim regular. Benefiti kryesor i këtij variacioni është që mund ta mbarosh stërvitjen në kohë më të shkurtër. Të gjitha variacionet e stërvitjeve superset e mbajnë trupin në lëvizje për kohë më të gjatë, kështu që japin edhe efekt pozitiv për cardio, e cila do të thotë që djeg më shumë kalori gjatë stërvitjes.
po ju pëlqeu kjo video e mrekullueshme, bëni subscribe te kanali edhe gjithashtu shtype butonin e ziles, sepse po nuk e pati të shtypur zilen, nuk e ke të garantuar që do kesh notifikim kur në të ardhmen të nxjerr video të tjera të mrekullueshme siç është kjo. Faleminderit që shikoni edhe juraft lotaria.